Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjell metodën më të thjesht për të përgatitur byrek në shtëpi. Me këtë metodë ua garantoj që nuk do të hapni më petë tek e tek në shtëpin tuaj kur përgatisni byrek dhe në fund fare petët dalin aq të shkrifta, të buta dhe do ta shikoni që petët do të thërmohen. Nuk na duhet fare që të hapim shumë petë, nuk na duhet as që të përdorim metodën e hapjes së petëve në një pecet apo në një çarçaf, pasi në këtë rast nuk do na duhet që të hapim petë me tërheqje, pra duke i tërhequr ato me duar, por do ta shikoni që duke përdorur vetëm 3 kuleç, do të përgatisim një byrek fantastik. Unë byrekun në këtë rast e kam përgatitur gjysmën me spinaq dhe djath dhe gjysmën me kungull. Në këtë rast kam përdorur kungull të cilën e kishat vendosur në ngrirje, por nëse doni mund ta bëni edhe me kungull të freskët ose me kungull jeshil. Pra pasi keni pastruar kungullin nga lëkura dhe nga farat, thjesht kungullin e vendosim që të zjej në zjarr mesatar. Kur kungulli është zbutur, në këtë moment kungullin e kalojmë në një frullator, ose nëse doni mund ta kaloni në një mikser siç kam vepruar dhe unë, edhe tek pjesët e kungullit un kam shtuar edhe një gotë 180 ml me qumësht. Pulsojmë mikserin derisa të shikoni që kungulli do të bëhet në formën e purez. Tani kungullin e kalojmë sërish në tenxhere dhe aty do të shtojmë edhe një lugë gjelle me gjalp. Do ta lëmë gjellën derisa të marr val, edhe kur gjella merr val dhe shikoni që ka arritur trashësinë që doni. Tani gjellën thjesht e heqim dhe e lëmë gati për byrekun. Ne gjellën me byrek e bëjmë me krip, por nëse doni mund ta bëni edhe me sheqer, si të keni dëshirë. Tani që përgatitëm gjellën me kungull, do të përgatisim edhe mbushjen me spinaq. Për mbushjen me spinaq, un kam përdorur 300 g spinaq, të cilin e kam të ngrirë. Por nëse doni mund të përdorni spinaq të freskët. Spinaqi nëse e keni të freskët, thjesht e grini sa më imët dhe më pas e përzieni me djath të bardh. I shtojmë dhe krip dhe thjesht i trazoni mirë me njëri tjetrin, derisa të bëhet një masë homogjene. Tani të dyja gjellët i kemi gati, edhe atë me kungull, edhe mbushje me spinaq, por nëse doni, mbushjen mund ta bëni si të keni dëshirë. Tani do të përgatisim brumin e byrekut. Për brumin e byrekut, në një tas të madh qelqi, un kam shtuar një gotë 180 ml me qumësht. Më pas kam shtuar edhe dy gota me ujë të vakët. Gota që kam përdorur është gotë e njëjtë, pra gotë 180 ml-she. Më pas, tek tasi kam shtuar një lugë gjelle me sheqer, kam shtuar një lugë çaj me maja të freskët, ose nëse doni mund të përdorni maja të thatë. Do shtojmë gjithashtu edhe krip. Krip do shtoni sipas shijeve tuaja dhe më pas të gjithë masën e trazojmë mirë me një lugë, derisa të shikoni që sheqeri, kripa dhe majaja janë tretur mirë. Dhe tani në tas do të shtojmë edhe miellin. Miell në total un kam përdorur 3 gota e gjysmë me miell, por gota në këtë rast është gotë 250 ml-she, pra gotë e madhe ujë. E shtojmë miellin pjesë-pjesë tek brumi në mënyrë që të kontrollojmë edhe butësinë e brumit. Edhe më pas, duke shtuar miellin, duke e punuar brumin, deri në atë pikë që të shikoni që brumi në fund do të dalë një brumi butë dhe që nuk ju ngjit në përtuar. Kur përgatisni byrek të dashur miq, është me shumë rëndësi përgatitja e brumit. Pra duhet që brumi të jetë i butë, pasi në të kundërt kur të përgatisni byrekun do t'ju vështirësohet puna tek hapja e petëve. Pra nëse përgatisni një brum të mirë, atëherë byrekun e përgatisni fare kollaj. Tani thjesht do ta punojmë tavolinën e punës për 2 ose 3 minuta. Dhe pasi e formojmë brumin, tani brumin do ta ndajmë në 3 kuleç. Tani kuleçët i mbuloj me një qese kuzhine dhe i lëm të pushojnë për 10 minuta. Ndërkohë që kuleçët pushojnë, ne do të shkrim gjalpin. Për këtë recet do të përdorim 100 g gjalp, të cilin do të shkrim. Nëse doni, mund të bëni masën të përzjerë, pra të përdorni edhe gjalp edhe vaj duke i përzjerë së bashku.
Tani nuk na ngele gjë tjetër, vetëse të fillojmë me procesin e hapjes së kuleçve. Marim kulaçin, e spërkasim pak me miell tavolinën e punës, edhe tani do ta hapim me një tërhollës. Nëse shikoni që gjatë kohës që jeni duke hapur petën, mund të ndodhë që peta t'ju filloj t'u ngjis, atëherë spërkasni nga pak me miell dhe vazhdoni hapjen e petës sa më shumë të keni mundësi. Në këtë rast, nuk do të hapim petë holla byreku, si kur bëjmë zakonisht kur bëjmë byrekun me petët një nga një, por do të hapim një petë të madhe sa më shumë të keni mundësi. Sa më shumë të hapni petën, aq më mirë do të dali byreku në fund dhe aq më e shkrifët do të dali peta e byrekut. Kur mendoni që petën e keni hapur aq sa duhet edhe nuk e hapni dot më, unë po ja tregoj edhe trashësinë e petës që kam hapur unë. Pasi hapni petën në këtë madhësi, tani do ta lyej me gjalp. Me anë të një furçe e lyejmë petën shumë lehtë sipër. Edhe më pas petën do të fillojmë ta përthyejm, siç do ta shikoni procesin edhe në video. Përthyejm njërën anë të petës dhe e spërkasim me gjalp. Edhe më pas do të përthyejm edhe anën tjetër të petës, duke lyer dha atë me gjalp. Pasi përthyem të dy anët e petës, duke formuar një petë me gjatësi drejtkëndore, e lyem sërish pak me gjalp dhe tani i mbyllim të dy anët e petës dhe nuk e lyem më fare me gjalp. Thjesht e vendosim petën në një pjatë, e mbulojmë me qese kuzhine dhe e fusim në frigorifer. E lëm në frigorifer të pushoj derisa të hapim kulaçin tjetër. Pra si që shikoni, procesi është shumë i thjeshtë, thjesht do hapni petën, e lyeni me gjalp dhe më pas do ta palosni atë me disa palosje si që shikoni dhe në video, duke i dhënë fundfare formën e një katrori, edhe kështu do të veprojmë derisa të përfundojmë të gjithë kuleçët që kemi përgatitur. Petën do ta hapni në varësi të madhësisë së kulaçit, sa më i madh të jetë kulaçi, aq më shumë do hapet peta. Nëse kuleçët i bëni më të vegjël nga këta që unë kam hapur në video, atëherë petën do t'ju duhet të hapni më pak. Dhe pasi e kemi përfunduar petën e dytë, do veprojmë sërish njësoj sikur veprua me petën e parë, do ta palosim, do ta vendosim në një pjatë, duke mbuluar me qese, në mënyrë që të mos thahet pjesa e saj e sipërme. Dhe pasi përfundoni petët së hapuri dhe së palosuri, mos harroni që të vendosni ato në frigorifer për pak minuta, në mënyrë që gjalpi që kemi vendosur tek petët të forcohet pak dhe në këtë mënyrë petën do të kemi mundësi të hapim më mirë. Dhe në fund fare, peta do të bëhet shumë e shkrifët. Pasi keni përfunduar të gjitha petët me këtë metodë dhe i keni vendosur në frigorifer, tani do të marrim petën e parë që formuam dhe do të rihapim sërish në tavolinë, duke spërkatur nga pak me miell, në mënyrë që procesin ta keni më kollaj, dhe tani petën do të rihapim sërish, duke hapur atë sa më shumë të keni mundësi, por në këtë rast, peta nuk hapet njësoj si kur e hapëm në fillim. Pra nuk hapet aq shumë, pasi mos harrojmë që në këtë rast peta ka dhe gjalpë brënda. Duke vepruar në këtë mënyrë të dashur miq, pra duke e bërë petën në këtë lloj forme, peta brënda saj krijon shtresa të ndryshme dhe kjo bën pastaj në fund fare që byreku të na duket sikur e kemi bërë me petë tërhollura një nga një. Pasi në këtë rast, peta paloset disa herë duke krijuar shtresa dhe duke qenë se lyhet dhe me gjalp, ato shkriftohen me njëra tjetrën dhe byreku bëhet fantastik. Kur shikoni që petën e keni hapur aq sa mundeni, tani petën thjesht e presim në tre pjesë. Tani që petët i prem në këtë lloj forme, nuk na ngelë që tjetër, veç se të vendosim mbushjen,
dhe më pas petët i mbyllim, duke u kujdesur që të mbyllim mirë pjesën e mbushjes, dhe më pas thjesht petën e rrotullojmë. Edhe kështu do të veprojmë me të gjitha petët që do të formojmë. Dhe në fund fare të gjitha petët e rrotulluara i vendosim në tepsi. Tani në tepsi, se si i vendosni, mund t'i vendosni në formë rrethore, ose mund t'i vendosni kështu si që kam vendosur unë, kjo varet nga dëshira juaj. Unë do t'ua tregoj procesin sërish, gjithashtu për të parë, jo vetëm mbushjen e petës me spinaq, pasi në këtë rast, procesi rrotullimit të petës është shumë i kollajt, duke qënë se mbushja është goxha e ngurtë, por do t'ju tregoj gjithashtu dhe procesin e mbushjes së petës me gjellën me kungull, pra një gjellë që është goxha e ujshme dhe do t'a shikoni që sërish, edhe pse gjella është e ujshme, peta rrotullohet sërish. Dhe kështu që edhe ju në shtëpinë tuaj, nëse bëni një mbushje tjetër, pra nuk e bëni me spinaq dhe djath, mos keni merak fare, pasi jam e sigurt që nëse veproni si në video, keni për t'ia dalë shumë mirë për ta rrotulluar petën deri në fund. Mos harroni që tepsin ku do të bëjmë byrekun ta lyeni në fillim me pak gjalp dhe më pas aty do të vendosim të gjitha format e byrekut që kemi formuar. Kur përfundojmë të gjithë byrekun së përgatituri, i lyejmë pak me gjalp petët në pjesën e tyre të sipërme dhe tani byrekun e fusim në furrën e nxehtë në 200 gradë Celsius. Mos harroni që furrën ta keni hapur që më parë në mënyrë që të nxehtë kur të fusni byrekun. Do ta lëmë byrekun të piqet në furrë për të paktën 30 ose 35 minuta ose derisa të shikoni që byreku në pjesën e sipërme ka marrë një ngjyrë të kuqe të lehtë. Siç e shikoni dhe në video, se sa e piqni, kjo varet edhe nga shijet tuaja, megjithatë 35 minuta mjaftojnë për pjekjen e këtij byreku. Më pas, kur mendoni që byreku është pjekur sa duhet, e heqim nga furra dhe kur është ende i nxehtë, me anë të një furçe, e lagim pak në pjesën e sipërme me ujë dhe e mbulojmë me një pecet. E lëm kështu në këtë mënyrë për të paktën 5 minuta dhe pas 5 minutash e keni gati byrekun që ta servirni. Si që shikoni dhe vetë në fund, byreku ka dalë fantastik, ka dalë i shkrifët, i butë, petët thërmohen dhe shkrihen në gojë dhe duket sikur byreku është bërë jo me këtë metodë që e pat në video, por duket sikur byreku është bërë me metodën që petët hapen në çarçaf ose në pecet, ose me metodën e tërheqjes së petëve me duar. Pra në këtë rast kemi shkurtuar shumë punë dhe byrekun e kemi përgatitur me një metodë shumë të thjeshtë. Kur ta provoni në shtëpi, jam e sigurt që do të pëlqejë shumë, jo vetëm në shije, por do ta shikoni dhe vetë se sa me lehtësi e keni përgatitur byrekun dhe se sa puni keni shkurtuar vetes duke e bërë procesin kaq thjesht. Nuk më ngele gjë tjetër, veç se t'u them që ta provoni dhe nëse ju pëlqen, mos harroni të jepni një like kësaj recete, si dhe të lini poshtë videos për shtypjet tuaja. Gjithashtu, mos ngurroni ta shpërndani këtë video me miqtë dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Për më shumë receta të reja, mund të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Ju uroj të gjithëve ditë sa më të bukura pranë familjeve tuaja. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju bekatoft të gjithëve.